Ne nuk jemi sot një krizë. Ne o parashikojmë një krizë. Personalisht, unë mendoj që dalja e kryetarit të opozitës me 7 pika ndër të cilat 4 ishin deklarime politike dhe nuk kishte asnjë lloj gjëje teknike, për mua ishte shumë e parakoshme. Unë personalisht... Mira, jo është si mbështetje për të thënë që po, ka krizë. Po, kjo s'na vlen. Dhe hajtë dalim nga kriza. Se është si t'kapësh, është si t'kapësh një tren, mos ta ka tren që mos miki. Ajo është një vizualit e Alisës. Pra vera, është e parakoshme të deklaratë e Bashës. Patjetër. E Ramës. Kur të mbaroi e bën. Ishte e parakoshme? Ta mbaroi se ose mbarova. Një pyetje për saktësim. Po s'mund ta. Në mes të Alisës nuk ka pyetje. Nga që të ndjen. Do bëj pikën dhe pastaj do bëj pyetje. Ta vazhdojmë. Ajo që kemi nevojë sot. Qoftë publiku, qoftë media, qoftë sipërmarrja, ka nevojë për transparencë. Kjo është aja. Kishim nevojë për transparencë në deklarimin e kryeministrit. Pra, citimi është në diçka, si çfarë po ndodhet për botë, çfarë do kemi ne, e tha shumë për Ciptas, por duhet kemi transparencë. Siç po diskutojmë ne sot teknikisht, si ne prodhojmë kaq, kaq kemi humbjet, ne kemi kaq të pamundur, kaq kemi importin, kaq e blejmë në pik, kaq kemi blerë, se kanë filluar dalin shifrat tani, sa kemi blerë energjinë, ne kemi blerë, kemi pas mundësi me shit më shumë, kemi blerë energjinë më shtrejtë me radhën e radhë. Pra, ne kemi nevojë për një super transparencë tash. Para një krize duhet të ketë transparencë. Para një krize duhet të ketë padyshim që sistemi nuk na funksionon, duhet të ketë edhe persona të cilët sakrifikojnë për deklarimet e një krize. Nëse kemi keq menaxhim, duhet sakrifikoj dikush. Pra unë mendoj që do të sakrifikoj apo mbaj përgjegjësi. Sakrifikoj them unë dhe pastaj është mbaj përgjegjësi. Programatiku ka po mbrenda. Po patjetër, patjetër. Edhe sakrifikon ti do paguash më shumë. Ço do thotë që transparenca, ne kemi shumë nevojë për transparencën sepse mos të fillojmë të paramendojmë që zgjidhësit e krizës, siç ishim edhe për pandeminë, i binte të ishte biznes i madh. Sepse kjo pastaj do jetë vrastare dhe besoj që magjistarët që shpëtojnë krizat nuk do kenë më mundësinë ta shpëtojnë këtë krizë nga një efekt shumë i rëndësishëm që është papunësia që mund të krijojë pikërisht kjo krizë stisur.